Ție, profesor! Mir bravo! Na falte na zure kshu, po vazhdo, vazhdo, profesor, programi ti, vazhdo. Bëj dashurira, ma su mer me lafe. Mir mreva. Dhe mir se keni ardhur në emisionin tonë. Ai, ajo, edhe un. Tema për sot është fjetën kalamajrit. Jo, po them, a fjetën që të fillojmë, se s'jam për to këto mua betë. Fjetën, vazhdojmë. Pra tema për sot është, a ekziston më si më parë dashuria midis çifteve? Dhe nëse ekziston, si ka mundësi? Alo! Ka shpet mos në ala të flasim, mërë, që shke o punë këshu? Urdro! Alo, doktor! Urdro! Ja ma y të versekës, doktor! O, pa ku jam, ordial? Po ja, i që ja këshu, ta që më kanë eqër nga puna, jemi pa lek, doktor, po përgjësisht miro, doktor, mi. E, po shyqyr. Pa, pse, mërë? Po i që kotë, thasht ta provoj një qësh kur merë dhe kur së të marin, me kupton? A! O, doktor! Ko tani se s'dua të me t'gjoj njeri, vetëm unë dhe ti të shi. Pa me rak, vazhdo. Dje tani unë, bëra dashurime të dashurën, gjo no? Po më thiri në emër tjetër, mo doktor. Të thiri në emër tjetër? Po, ta shi ajo më do mu apo s'më do, si thua ti të shi? Të do apo s'të do? Po. Tho është ti. Kjo qupa me sa duket ka zëmër të madhe. Ti më the që je pa pun. Po, po, unë pa pun, doktor. Po, qupa. Ajo është pun shyqyr zotit në pun. E, këtu është problem. Ajo ka marë frenat e shtëpis në dorë dhe si duket po i këputen frenat. Me gjitha të, po të them, ky është një problem më vetë, sepse të nderuar teleshikues, duhet të pasur kujdesë që marrëdhënia në çift mos të qahet. Po shkemur, urdhro! Mirë mbrëma, doktor. Mirë mbrëma. Si e? Mirë falemderi. Jam një shikues e rregull të emisionit tuaj. Të lumt. Ka ca... Doktor, më dëgjon? Të dëgjoj. Ka ca ditë që më ka kapur një dëshire zjartë për të bërë dashuri. Çfarë të bëj? Çfarë të bësh? Po. Shënoj një numër telefon. Numërin tënë, doktor? Po, që numërin ti, moj bi? Unë kam 10 vjetë që i kam transferuar thirje. E di që më i di? Di njërë vërdal, dil. Mare shkasë nga këto telefonata dhe ju bëj thirje njerëzve që të kenë kujdes dhe përveç kësaje duhet me pa tjetër, po me pa tjetër që kjo punë të punë. Se po spate punë si ju njeriut në punë. Po shke mërë, urdro! Alo? Mirë mbrëma, doktor, jam ai që telefonova javën e kaluar. O, je ai... ai djali, e? Eh? Po, pra po, ai... Urdro! O, doktor, ajo kura që më dhatë javën e kaluar nuk më bëri punë. O, qëkur të dharë se mbaj mëndë mërbi? Po, pra nuk më dhe fare, këtu është puna. Ta shti! Po, po, lafe keti, kështu the dhe javën e kaluar.
Ora, kush ja ti se më çmendet? Çfarë do? Mua më quajnë Tony Montana, doktor. Do ta marrë dhe baba shkej fare. Kush ja marrë bërë? Çfarë do? Tony Montana dhe çka keti? Tani, doktor, a mund të më thoni pak se si shërohet homoseksualiteti i përkohshëm? Nuk po pyes për vete, ja, po pyes për një shokun tim. Hajde, hajde. I thuaj shokut, ka shumë burë kjo punë. Ri në halin, ose në qefin që të ka zënë, edhe mos u streso, e mos u hapë shumë, se s'të falë njëri. Ka të keqin. E po, kjo stres i stres të sjellë morë bishar do që futë me po. Nuk e... Urdhro. Alo. Urdhro. O, doktor. Urdhro të keqen. Jam i student. Student? Po. Po. Edhe du të bëj seks. Po, mirë do bësh, mërë djallë. Po, të shi, nesër kom provime se di janë bë mirë. Ska gjë se shkruan me dorën tjetër, ska gjë. Na morë, po shtokë shumë. E, keni shkaluar ju riri e sot me. Së më ngellet gjë tjadër veç të dhe më natën e mirë, edhe miru ta këpëshin me misionin tjadër.